Parashikimi I motit për javën e ardhshme, ja çfarë ndodh me temperaturat. Java që presim përpara parashikohet një javë qetë dhe tipike shtatori. Megjithse fundi I javës dhe kryesisht fundjava patën disa luhatje të motit me temperatura të larta, por edhe rreshe shiu me intensitet të lartë. Në këtë mënyrë moti për ditën e hënë dhe atë të martë parashikohet I kthjellët dhe me vranësira të pakta, deri në ato mesatare apo kalimtare. Kryesisht në relieve kodrinore malore, ndërsa dita e mërkurë deri ditën e premte, moti parashikohet me diell, por edhe me mbulesë vranësirash, të cilat do të jenë të larta si edhe transparente. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, ditën e premte përjashtim bën zona e veriut, e cila parashikohet me motë vrana dhe alternim me kthjellimesh. Për ditën e shtunë, datë 17/9, parashikohet një anomali e motit. Zona e veriut dhe specifikisht veri perëndimi parashikohen me rënje të theksuar temperaturash, si edhe rreshje shiu me intensitet të lartë. Zona e qendrës dhe jugut fillimisht me kthjellime dhe më pas me vranësira të dendura, apo përfshirë këtu edhe rreshje shiu, si edhe temperatura që shkojnë deri në 35 apo 36 gradë Celsius. Gjithashtu në këtë zona parashikohet edhe erë intensive me drejtim nga kuadrati jugut.